Ambasadori Amerikan në Prishtinë Philip Kosnet tha se është i kënaqur me përparimin që ka shënuar Kosova viteve të fundit në rrugën e saj të zhvillimit si shtet. Këto komente, zoti Kosnet i bëri pas dorëzimit të letrave kredenciale të presidenti Kosovës Hashim Thaqi. I served briefly at the American Embassy in... Kam shërbyer shkurtimisht në ambasadën amerikane në Kosovë para 15 vjetësh. Është nderi jashtëzakonshëm që të kthehem dhe të shoh përparimin që ka bërë tashmë Kosova në rrugën e saj drejt zhvillimit, drejtësisë, paqes dhe krijimit të marrëdhënieve të mira me fqinjet. Marrëdhëniet në mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara janë të pakrahasueshme në botë. Nuk ka dy vende të tjera që kanë miqësi më të afërt se sa ne, tha ambasadori amerikan. Presidenti i Kosovës Hashim Thaqi shprehu mirënjohjen e tij për mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke thënë se beson në një mbështetje të tillë edhe gjatë përmbylljes së dekadës së tretë të lirisë së Kosovës. Ambasadori Kosnet është njëri me fat që do të shërbejë në një vend me popullatën më pro-amerikane në botë, popullata kosovare. Ambasadori ka shërbyer më herët në Kosovë dhe e një Kosovën e ka përvojën e Kosovës, kështu që vetëm do të vazhdoj me pun. U jam shumë i njës, i ndërruaj ambasador për mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Philip Kosnet arriti të premte në Prishtinë pak ditë pasi u betua si ambasadori i pestë amerikan në Kosovë, ku do të pasoj ambasadorin Greg Delawi, i cili drejtoj misionin diplomatik amerikan që nga viti 2015. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.